rrjedhin, do të rrjedhin tani shpejt. Po, sepse nuk janë vetëm i palduar që i mbajnë, dhe në këtë rast edhe opozita ngjan se është në garë me median, kush ka audiencën më të madhe. Por edhe një herë për ta sqaruar, kur thash për masën politike të kësaj historie, thash kjo është zgjedhja e zotit Basha. Nëse kjo vërtetohet ose jo, është tjetër histori. Dëmi tashmë është bërë, ka një tjetër hije mbi